Jemi rikthyer në pjesën e tretë të fundit të emisionit Debat Transparencë. Jemi me psikologët Hoxha, Mustafaraj dhe Hida. Në pjesën e parë folëm për sfidat dhe të ardhmen e psikologut në rrugën e vështirë të vendosjes standardeve europiane. Në pjesën e dytë folëm për abuzimin me të miturit, ndërsa në pjesën e dytë do të flasim për disa çështje tjera të rëndësishme, po fillimisht për disa studime interesante të psikologjisë, nëse ka pasur në rajonin e Elbasanit apo në Shqipëri gjatë këtyre viteve, megjithëse psikologjia thash është një fushë e re. Me aq sa keni njohuri, a keni dini për studime që janë bërë për sa i takon fushës psikologjisë në vendin tonë? Nëse do t'i referojmë pjesës studimit, do thosha që kjo është një sfidë më vete. Edhe është një nga ato sfidat që kërkon patjetër të zhbllokohet edhe të zhbëhet. Nëse një studim të fundit që kemi të bërë është pikërisht ai mbi situatën e COVID-19-s, që në fakt është bërë në rang kombëtar nga urdhri i psikologut për një periudhë 52 ditore nga psikologët online, pikërisht me të dhënat e grumbulluara nga rastet të cilët kërkonin ndihmë në këshillimin online. Dhe sipas atij studimi dhe nga të dhënat e grumbulluara, sigurisht që janë nxjerrë disa të dhëna për sa i përket pikërisht problematikave të hasura gjatë periudhës pandemisë, grupmoshat më të prekura, problematikat kryesore të cilat lidhen me ankthin, stresin, pasigurinë për vazhdimsinë, pasigurinë ekonomike, stresin post-traumës dhe më pas këto janë problematikat të cilat janë referuar kryeministrit Shqipërisë, Parlamentit Shqiptar dhe të gjitha institucioneve të cilat në fakt kanë një detyrë shumë të madhe në depistimin e problematikave të shëndetit mendor që kanë shqiptarët. Nëse deri tani pjesa më e madhe e studimeve janë referuar për të komplimentuar për një punë të bërë në kohë reale gjatë periudhës pandemisë COVID-19. Po, në fakt është një punë e cila është bërë paralelisht me këshillimin online. Të dhënat e këtij studimi janë të publikuara në faqen zyrtare të urdhrit të psikologut dhe janë publikuar edhe në faqen zyrtare të Federatës së Shoqatave Europiane të Psikologëve, duke qenë se ne tashmë aderojmë me të drejtat plota aty. Dhe nëse deri më tani rastet e studimeve kanë qenë individuale, të nisura nga psikologë të cilët mbrojnë gradat e tyre shkencore apo bëjnë studime sporadike në kuadër edhe të ndonjë projekti me ndonjë organizatë etj, ku janë të përfshirë, ky në fakt është një studim i cili është bërë në rang kombëtar nga një institucion siç është urdhri dhe që po përpiqet të bëjë pikërisht këtë pjesën e institucionalizimit profesionit. Për shkak jo vetëm të këtyre situatave, për shkak edhe të shumë problematikave të tjera që shoqëria shqiptare ka hasur, unë mund të them që ne jemi një shoqëri që jetojmë nën stres, nën presion, frustrim, dhe të mos mendojmë pastaj që këto nuk do të shfaqen edhe në problematikat e shëndetit mendor, jo vetëm tek të rriturit, por edhe tek fëmijët. Fëmijët, ne thamë që ndër format e abuzimit kanë dhe ato psikologjik, kanë edhe ato emocional, përposa atyre seksuale apo neglizhencës. Kështu që problematikat e prindërve transferohen dhe gjejnë vend edhe tek fëmijët. Problemet që prindrit hasin në shëndetin e tyre mendor, në menaxhimin e problematikave të tyre, patjetër që do të jenë edhe pjesë e sjelljes së fëmijëve. Megjithatë, unë mendoj që ka vend edhe për të tjera studime për të bërë, ndoshta edhe më në detaje të aspekteve psikologjike të sjelljeve tona, të mënyrave tona të menduarit, të qëndrimeve tona. Dhe mos harrojmë që këto bëhen brenda një konteksti. Ajo që ne kemi parë është që një pjesë e studimeve në fakt janë marrë nga kontekste të huaja, se është e vërtetë që ne i referojmë dhe na pëlqen të referojmë eksperiencave europiane, botërore, por mos harrojmë që ato ndodhen në kontekste të caktuara që ndonjëherë nuk gjejnë vend në kontekstin tonë. Çka do të thotë që duhet jemi shumë të vëmendshëm në marrjen e këtyre eksperiencave, qoftë edhe në studime, në standardizimin e këtyre instrumentave që përdoren, dhe pjesa e instrumentave pastaj kalon në një tjetër sfidë. Pra, a kemi vërtet instrumenta që masin realisht atë çka duhet masin? Kështu që por këtë pjesë të përpjekjeve në fakt për studime nuk e bëjnë gjithë psikologët. Cilat ishin disa nga zbulimet më interesante, duke qenë se kjo ishte diçka që s'kishte ndodhur kurrë ndonjëherë? Ajo që u kuptua të paktën nga ai studim ishte që pjesa më e madhe atyre që raportuan problematika, gjendja ankthi, element të depresionit, nuk mund të themi depresion.
dhe element të stresit post-traumatik ishin femrat, krahasuar me meshkujt, por kjo nuk do të thotë që meshkujt nuk i provojnë, meshkujt nuk i raportojnë. Dhe kjo hyn edhe në atë pjesën e qëndrimeve që kemi edhe ne si popullsi për kërkimin e ndihmës edhe adresimin e ndihmës në vendin e duhur. Vendet ose qytetet ku raportuan dhe u kërkua më shumë ndihmë ishin qytetet të prekura nga tërmeti, çka tregoi edhe një herë që COVID-19 nuk shfaqi mirëfilli problematika, por thelloi ato që ishin problematika të filluara më parë apo të shfaqura më parë nga situata e tërmetit. Dhe në fakt ishin numri më i madh i telefonatave të marra nga qytete ku ishin prekur nga tërmeti. Tjetër problematikë evidentuar janë ato të lidhura me adoleshentët. Edhe adoleshentët, për shkak edhe të moshës në fakt, edhe të karakteristikave të zhvillimit moshor, shfaqin nevojën për këshillim, nuk po i hym pjesës së psikoterapisë sepse flasin për të tjera elemente shërbimit, po për këshillim lidhur me pjesën e pasigurisë dhe konfuzionit të tyre. Kështu që prandaj doli ata të cilët u morën me përpunimin e këtyre të dhënave, dolën me një rekomandim për një depistim mbi shëndetjen mendore të popullsisë shqiptare. Përpos pjesës së këtyre që janë trauma të cilat janë madhore dhe ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për ato që kanë ndodhur, mos harrojmë që kemi kaluar dhe shumë trauma të tjera ndër vite, të cilat ndoshta nuk janë adresuar dhe nuk kanë marrë zgjidhjen e duhur. Të cilat mjafton një ndoshta nuk urojmë tjetër met apo një tjetër pandemi, por një problematik shumë e vogël dhe ato do të bëhen përsëri prezente. Edhe diçka, po të shërbimi psikosocial pranë zyrave vendore arsimore, çfarë ka referuar gjatë kësaj periudhe, çfarë lloj problematikësh? Pjesa e shërbimit psikosocial në shkolla në fakt i referohet vetëm asaj pjesës së problematikave që lidhen me shërbimin shkollor, me pjesën e problematikave të sjelljes të cilat shfaqen brenda sistemit arsimor, me pjesën e të nxënit dhe me pjesën se si fëmijët, nxënësit në këtë rast, përvetësojnë apo hasin problematika në përvetësimin e materialeve ose kurikulave. Normalisht ka patur një përpjekje edhe nga psikologët shkollor për të ndjekur online dhe për të ofruar online materiale, shërbime, të cilat kanë të bëjnë me menaxhimin e ankthit, me menaxhimin e sjelljeve, me menaxhimin e pasigurive të lidhura, marrim rastin e adoleshentëve. Duke qenë se tani, më fal, jemi në një periudhë provimesh ku normalisht gjimnazistët edhe tek studentët, maturantët dhe ato të cilët të diplomohen, ka padyshim stres, ankth, mbi ngarkesa aq më tepër që vijnë pas një periudhe tejet ngarkuar si rrallë dhe herë tjetër që s'mund ta krahasojnë asnjëherë me brezat e tyre të mëparshme. Po, është vërtet në fakt se brenda një viti shkollor u dëshën të përballen me dy ndërprerje të studimeve të tyre. Dhe janë plotësisht në të drejtë të provojnë të gjithë frikrat, të gjithë ankthin dhe të gjithë pasiguritë e lidhura me situatën. Ajo që unë mendoj se duhet jetë bërë në këtë fazë është që përpos pjesës së këshillimit online, që në fakt ka dhe ato vështirësitë e veta të ofrimit, në momentin e rikthimit në shkollë, të jetë ofruar edhe pjesa e këshillimit individual apo e këshillimit në grup. Ekziston edhe frika nga dështimi, sepse mund të jetë një maturant ekselent, një student ekselent. Frikrat janë të gjitha të mundshme të ndodhin dhe janë të drejta të ndodhin kur kanë edhe një bazë reale, kur kanë edhe një shkak real për të ndodhur. Ne kuptojmë dhe ato që janë frikra neurotike ose që e kanë bazën të imagjinuar apo problemit të imagjinuar dhe jo më të mos pranojmë atë çka është patjetër e lidhur dhe me pasigurinë, me dështimin, me pjesën që ky dështim në fakt do të pasohet me të tjera dështime që do të jenë nuk do të marrë shkollë. Zbulojnë faktorët cilët shkaktojnë anktin, stresin e këto duke bashkëpunuar edhe me mjekët ose duke i referuar te mjeku, se jo gjithçka mund ta zgjidhë psikologu. Patjetër. Ankthi, ajo çka e nxit mekanizmin e ankthit është pikërisht pjesa ku i gjithë organizmi gjendet në një gjendje alarmi për shkak të perceptimit të një ngjarje problematike që mund të ndodhë në një të ardhme të afërt. Pra, perceptohet një frikë, strukturat për ta menaxhuar janë të vështira, kur them struktura i referojmë ato që janë brenda individit, mënyrat për ta menaxhuar nuk janë të sofistikuara, që do të thotë ne nuk jemi të përgatitur për të menaxhuar ankthin.
Pa vajtur te psikologu, nëse gjithë ne do të kishim një stil jetese të shëndetshme, që do të thotë, do të plotësonim orët tona të gjumit, ushqimin e shëndetshëm, aktivitetin fizik, pjesën e argëtimit, vendosjen e orareve dhe kufizimeve për punët dhe aktivitetet që do të kryejmë, patjetër që kur të përballemi me një situatë stresante do të jetë më e lehtë pjesa e menaxhimit. Sepse psikologjia natyrisht që është një fushë studimi që futet në një hapësirë mjaft interesante, por edhe të mistershme, kështu që kjo e bën disi të vështirë punën tuaj? Mund të them që e bën të vështirë, por është një vështirësi e bukur. Që do të thotë të gjithë ata të cilët e ushtrojnë këtë profesion dhe ushtrojnë me pasionin për ta bërë, patjetër që të gjitha këto sfidat i quajnë të kapërcyeshme atëherë kur shohin dhe rezultatet e arritura. Asnjëri prej nesh në punën tonë të përditshme nuk presim rezultate të menjëhershme, të mëdha. Ama të gjithë kënaqemi kur rezultatet e punës tonë janë të vogla dhe të qëndrueshme. Që do të thotë në fund të gjithë shërbimit psikologjik, të gjitha asaj punës që ne kemi bërë në zyrat tona, kemi ofruar një mekanizëm të ri që ky individ, ky fëmijë, ky i rritur të mund të përballet me një tjetër situatë stresante. Ne nuk i heqim dot stresin nga jeta jonë. Ne nuk pajisim njerëzit me një vaksinë për të hequr stresin, por i pajisim me një mekanizëm që në fakt gjendet brenda tyre. Dhe kjo është pjesa më e bukur, që ata e kanë, thjesht nuk e dinë që e kanë dhe e kanë të papërdorur këtë mundësi për ta shfrytzuar. Nga zyra tek institucioni, si psikologe institucioni mjaft rëndësishëm, siç janë institucionet e ekzekutimit të dënimeve penale, nga eksperienca e juaj, duke qenë se dha është i botë shumë komplekse dhe shumë interesante, si funksionon shërbimi i psikologut me personat cilat vuajnë në heqjen e lirisë? Në fakt, kalimi nga jeta e lirë në jetën e mbyllur është një traumë ose një stres në vete. Le të themi që ne pak izolim ose pak burg e provuam gjatë periudhës së karantinës. Dhe për ne ishte shumë e vështirë që të përshtateshim me rutinën e re. Le të provojmë të imagjinojmë sikur çelësat e derës toni kanë në dorë dikush tjetër dhe ne jemi në varësi të atyre çelësave dhe të atyre orareve. Sigurisht nuk futemi tek pjesa si dhe pse ndodhemi në situatën që ndodhemi, sepse tashmë fakti është i kryer dhe ne jemi aty. Sepse psikologjia është shkencë e mendjes dhe sjelljes, kështu që në këtë rast ne studiojmë pjesën e sjelljes, qoftë ajo e dukshme, qoftë ajo e padukshme. Dhe përpiqemi që këtë pjesën e kalimit, për cilën ne nuk jemi të mësuar, të jetë në një fazë tranzitore sa më të shkurtër, por edhe të kalojnë në pjesën e përshtatshmërisë, e cila nuk krijon problematika të tjera, të cilat shojnë në specifikat të caktuara të problemeve të shëndetit mendor, e që mund të kërkojnë një ndihmë e cila shkon përtej psikologut, apo që mund të shkojë edhe përtej ndihmës që institucioni mund të ofrojë. Sigurisht që individi kur ndodhet prapa hekurave fillon dhe mendon të gjitha arsyet dhe të gjitha rrugët se si dhe pse përfundojnë në ato kushte në të cilat është. Një pjesë e mirë prej tyre vuajnë pjesën e ankthit dhe pjesën e stresit të familjes që kanë jashtë. Aq më tepër ata të cilët mund të jenë krye familjar dhe që mund të kenë qenë mbajtësit e vetëm të ekonomisë së familjes. Një peshë shumë të madhe dhe të rëndë e mbajnë edhe fëmijët. Shpesh fëmijët konsiderohen si viktimat e padukshme të burgimit, sepse nëpërmjet burgimit të prindërve, ata kuptojnë që ka një sistem dëshkimi dhe nuk arrin të bëjnë ndarjen midis asaj që prindi mund të ndodhet në burg për shkak të një shkelje të caktuar, por arrin të perceptojnë vetëm le të themi anën ose aspektet pozitive të prindit i cili ndodhet në burg. Dhe nuk mundet dot të bëjnë një ndarje midis asaj që është realisht duke ndodhur. Dhe në rastet në të cilat eksperienca e burgimit të prindit ose arrestimit ka qenë traumatike, sigurisht që kjo tek fëmia të çohet dhe shumë fishohet edhe më tej. Dhe mund të themi që ka një lloj diade, le të themi nëse ka një lloj urrëtie në thonjza kundrejt policisë e cila bën arrestimin e prindit,
kalojmë edhe në fazën tjetër në cilën edhe policia e burgjeve shikohet në të njëjtin spektër dhe me të njëjtat syze si kundër policia e shtetit, ndonse funksionet e tyre le të themi janë të ndara dhe i takojnë dy fushave shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Agresiviteti, dhuna, përdhunimet, krimet, me çfarë lidhen që ndodhin shpesh herë në disa familje të njohura, po e zënë në një zonë rurale, në një zonë urbane? Atëherë, unë nuk mund të them që të qenurit, le të themi një familje e caktuar që ka një status të caktuar socioekonomik e bën dikë më të favorshëm apo më pak të favorshëm për të qenë pjesë e sistemit të drejtësisë penale. Askush nuk është imun ndaj krimit. Gjithsecili prej nesh mund të ndodhet pas hekurave. Mjafton thjesht një aksident në rrugë edhe ne mund ta gjejmë veten pas hekurave dhe përballimit të gjithë situatës në të cilën ndodhemi. Nuk mund të themi se disa janë më pak kriminal dhe disa janë më shumë kriminal. Ne jemi, si kundër thash dhe pak më parë, produkti të gjithë sistemit në cilin e jetojmë. Nëse në fëmijëri, le të themi djemt nxiten që t'i bëjnë gjërat si rezultat thjesht të qenurit djem, shtojmë këtu edhe faktorët hormonal, atëherë do të thotë që ne kemi rritur impulsivitetin e fëmijës dhe njëherëzi e të rriturit teksa ky fëmijë le të themi kalon etapat zhvillimore. Kjo do të thotë që sa më impulsiv të jemi, aq më pak vepron të menduarit dhe të censuruarit e asajt që çka jemi duke bërë ka pasoja negative. Pra, është komplet një mënyrë e tërë se si ne ndjehemi, se si ne mendojmë dhe se si ne veprojmë. Pra, ka një lloj triade në këtë mes e cila mund të çojë drejt rrugës së krimit dhe kriminalitetit. Qartë, dhe i pyetje e përbashkët për treja, por çfarë ka nevojë për të përmirësuar më shumë shërbimi psikologjik në Shqipëri? Po, unë mendoj se përgjatë gjithë këtij minutazhi që ju falenderoj ashtu siç e bëm dhe në fillim, na u vënë në dispozicion neve psikologëve, mendoj që ka akoma shumë rrugë për të bërë për sa i përket profesionit tonë. Koleget e tham pak më përpara, duhet rritur numri i psikologëve që tashmë le të themi kanë mbaruar ato stadet e mirëfillta të studimit që është bachelor dhe një master profesional apo shkencor, çka do të thotë i duhet dhënë mundësia. Nëse ne nuk i japim mundësinë për t'i punësuar këto psikolog në organizata të ndryshme, në firma të ndryshme, po themi, në sistemin administratës, atëherë si do ta bëjnë këta student apo këta të rinj të sapo diplomuar atë pjesën e stazhit për punë, apo si do arrin të marrin këta disa mekanizma për sa i përket rolit të tyre si psikolog në shoqërinë tonë. Pra, i duhet dhënë mundësia e punësimit, qoftë dhe atij me provë, të shikojnë disa rezultate, të kenë dhe këta një zhvillim të përditësuar të punës së tyre, që kemi atëherë më tepër shërbim profesional psikologjik në shoqërinë tonë. Pra, punësimi është një nga ato element që do t'i mshoja në këtë pikë. Një nga problematikat ose ajo çka individët referojnë dhe thonë se nuk e marrin shërbimin psikologjik është pikërisht fakti që nuk janë të bindur për profesionalizmin e atyre që e ushtrojnë të profesion. Më duhet të them që ne profesionistë jo të mirë kemi në gjitha fushat. Edhe në mësuesi, edhe në mjekësi, edhe në shërbimet policore, edhe në psikologji, pse jo, patjetër. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që shërbimi psikologjik nuk duhet të ekzistojë nga kjo frikë. E rëndësishme është që ne t'i drejtohemi atyre profesionistëve të cilët e ushtrojnë këtë profesion, patjetër që na e mbushin mendjen, që e bëjnë mirë punën e tyre dhe të mos penalizojnë pjesën e të gjithë psikologëve. Mendoj që pak nga pak do të shkojmë drejt marrjes së shërbimit, patjetër, edhe kjo do të vijë ndoshta do kohën e vet edhe do të vijë. Megjithatë, unë them që ajo që na duhet ne patjetër do ta nis nga vetja, nga profesionistët, të vazhdojnë të kualifikohen për punën që bëjnë, të profilizohen në punën që bëjnë. Ne nuk kemi nevojë për psikolog që i bëjnë të gjitha, absolutisht. Ne kemi nevojë për psikolog që bëjnë një shërbim dhe e bëjnë mirë ato.
Çelësi i ndryshimit është gjithmonë tek vetja. Nëse ne çdo ditë sfidojmë veten për të bërë diçka të mirë me veten tonë, sigurisht që ajo që do t'i ofrojmë komunitetit do të jetë pashmangshmërisht e mirë. Një mesazh për teleshikuesit, duke qenë se jeni psikologe me eksperiencë. Një mesazh të fundit do të orientoja të gjithë ata fëmijë, po them dhe ata adoleshentë që t'i ndjekin ëndrat e tyre, pavarësisht se çfarë shikojnë nëpërmjet mediave. Ata prindër të jenë sa më të kujdesshëm në ato mesazhe qoftë dhe shumë të thjeshta që fëmijët e tyre duan t'i transmetojnë. Të gjithë atyre edukues, sepse unë kam dhe eksperiencën që punoj në rezidencë, mos të vazhdojmë t'i shikojmë me një sy tjetër fëmijët që jetojnë në rezidenca, mos i shikojmë ata gjithmonë si pjesë të bullizmit. Përsëri dua të them që jeta është e bukur me gjithë komponentët që ka pavarësisht këtyre rasteve që uroj të mbeten sporadike dhe neve si profesionistë mos ngrihemi vetëm për të kuruar këto raste, por t'i mëshojmë fort dhe të ngrem zërin për t'i parandaluar fenomenet veçanta që na prekin anën psikologjike dhe rehatin, po themi, mendore dhe emocionale. Faleminderit. Elona? Të gjithë ne kemi nevojë për një psikolog, edhe ne. Psikologët e kemi nevojën për një psikolog. Nuk mund të ndajmë shëndetin mendor nga shëndeti fizik, absolutisht. Është më se e pranuar tashmë dhe është vërtetuar që psikologu mund të kurojë dhe mund të trajtojë, ndoshta termi më i dur është trajtojë ato problematika ku nuk zgjidhen dot me medikamente ose zgjidhja me medikamente do të ishte hapi i fundit. Gjithsesi do të isha për pjesën ku të gjithë ne të bëhemi të vëmendshëm ndaj nevojave tona. Është e vërtetë që kemi shumë problematika, në jetën e përditshme hasim shumë problematika. Megjithatë, në rastet kur e kuptojmë që kemi nevojë për shërbim psikologjik, të drejtohemi dhe ta marrim të shërbim psikologjik. Nuk ka rëndësi se ku shkojmë dhe e marrim. E rëndësishme është që të gjejmë zgjidhje dhe ta adresojmë zgjidhjet në mënyrat e duhura. Aq më tepër pastaj nëse flasim për problematika që i adresohen fëmijëve, i adresohen adoleshentëve, duhet kuptojmë që terapia nuk është vetëm e individit, terapia është edhe e grupit, është edhe e familjes, është edhe e çiftit, që në fakt janë shërbime që sot nuk bëhen tek ne, në sensin që orientohen shumë pak drejt këtyre formave të këshillimit apo të terapisë. Mendoj që mbetet sfidë patjetër dhe të gjitha këto shërbime në kohën e duhur, në momentin e duhur do të adresohen në mënyrën e duhur. Mesazhin e kam shumë specifik. Më mbeti pa e thënë gjatë pjesës së dytë që të gjithë viktimat e abuzimit janë heroj. Janë heroj sepse guxojnë të hedhin një gur përpara, janë heroj sepse kanë vendosur që në luftën dhe në hapësirën e krijuar të ecin përpara dhe përpos uljeve dhe rënjeve të cilat mund të ketë gjatë fazës së përballimit të historisë e cila i ka ndodhur, ata mbeten sërish të fortë dhe nuk është faji tyre përsa ata janë abuzuar. Nderuar teleshikues, ka jemi mbritur në fundin e emisionit Debat Transparencë dhe për sonde ishim me psikologët Manolita Hida, Eriona Hoxha, Elona Mustafaraj, faleminderit Hida, faleminderit Mustafaraj, faleminderit Hoxha. Emisionin mund ta ndiqni sërish të martën në orën 15:30 në ritransmetim, së bashku shihemi si zakonisht do të hënë në orën 20:30.